Dhoma ekonomike amerikane në Kosovë, në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës, organizuan ditë në Washington një forum që synonte të tërhiqte vëmendjen e biznesit amerikan ndaj mundësive që ofron Kosova. Agjencitë të ndryshme bën prezantime duke theksuar legjislacionin e përshtatshëm dhe mjedisin favorizues për të bërë biznes në Kosovë. Kolegja Rudina Dervishi ka përgatitur këtë kronik. Ndërsa kryeministri i Kosovës argumenton në takimet me udhëheqësit e vendeve të tjera në New York për parimin e bërë në aspektin politik, një delegacion i qeverisë shoqëruar nga përfaqësues të biznesit prezantoi me entuziazëm në Washington mundësitë që ofron Kosova për investimet e huaja. Pjesëmarrësit në forum argumentuan rritjen ekonomike të vendit të tyre dhe ndryshimet e bëra në legjislacion për të përmirësuar klimën e biznesit si favorizuese për kapitalin e huaj dhe marrëveshjet tregtare që e vënë Kosovën në një pozitë favorshme për këtë kapital. Megjithse një treg i vogël për kapitalin amerikan, zëvendës kryeministria Mimoza Kusari Lila thotë se Kosova ka arritur një numër marrëveshjes të tregtisë lirë që e bëjnë atë një piknisje për tregjet evropiane. Ne jemi përfitues të disa marrëveshjeve tregtare të cilat e bëjnë Kosovën shumë atraktive për të investuar dhe prodhuar në Kosovë dhe për të eksportuar në vende tjera, përfshi këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilat jemi edhe përfitues të sistemit preferencial të përgjithshëm që mundson produkte në industri të caktuara pa tarifë doganore të eksportohen në SBA, por gjithashtu edhe në vendet e Bashkimit Evropian dhe natyrisht marrëveshja tregtisë lirë CEFTA. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Besim Beqaj thotë se marrëveshjet tregtare të shoqëruara me legjislacionin e ri dhe forcën e lirë punëtore e vën Kosovën në një pozitë më të mirë krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Hyrja e çdo ndërmarrje ndërkombëtare në tregun Evropë Qeverisë rrugën më të lehtë ka përmes Kosovës, sepse legjislacioni i Kosovës është bërë legjislacion i ri, është bërë legjislacion i cili i ka respektuar normat dhe standardet ndërkombëtare dhe që realisht tani jemi në plotni në harmoni me legjislacionin evropian. Pra, nga aspekti i parashikueshmërisë së ngjarjeve, Kosova qëndron më mirë se vende të tjera. Pjesë tjetër apo arsye tjetër është se popullsia e Kosovës është popullsi shumë e re. Dhe ndërmarrjet ndërkombëtare mund të përdoren këta tri tond, jo vetëm për të hyrë në tregun e Kosovës, por për të plasuar edhe në tregje të tjera. Ne jemi duke tentuar që të përgatisim gjenerata të reja, jo vetëm për tregun e Kosovës, por për tregun rajonal. Prandaj po e shfrytëzojmë këto konferenca për ta plasuar Kosovën si një hyrje, le të themi, e vogël në tregun e Evropës Qeverisore për ndërmarrjet e mëdha. Por nëse i hedh një vështrim raportit fundit të Bankës Botërore Doing Business, Kosova arritet ndër vendet e fundit në rajon për shkak të procedurave të gjata të regjistrimit, paqartësive të tjera në legjislacion për shiktu mbrojtjen e investimeve të huaja. Zëvendës kryeministria Lila thot se të gjitha këto kanë ndryshuar dhe këtë vit pritet një raport pozitiv. Ndërsa kemi targetuar kryesisht regjistrimin e biznesit dhe fillimin e punës së kompanive, që tani kemi arritur edhe zyrtarisht që ta zvoglojmë prej 59 ditë në 3 ditë të vetme. Kemi arritur të unifikojmë procedurat për regjistrimin e biznesit, marrjen e numrit fiskal dhe marrjen e numrit të TVSH-s dhe gjithashtu jemi në proces të shkurtimit të licencave dhe lejeve të cilat nevojiten për veprimtari të ndryshme biznesore. Nik Cohen, përfaqësues i kompanisë Amber Clear, që po investon në fushën e energjisë, thotë se kompanitë amerikane duhet ta shohin më me kujdes Kosovën. They have a lot of structure in their policies. Kosova ka strukturat e duhura, ka ligje të reja që janë shumë miqësore për investimet e huaja. Është një vend që ia vlen veçanërisht për ato kompani që kërkojnë të investojnë në ekonomitë me rritje të shpejtë në Evropë. Evropa është tani në krizë financiare, por Kosova ka rritje mbreslënse. Me linjitin, burimet e tjera dhe profesionalizmin e qeverisë, mendoj se është një mundësi shumë e mirë biznesi me rrezik të ulët dhe fitime të mëdha. I think it's a great investment opportunity with low risk and high returns. Kosova pritet të ketë një rritje ekonomike prej 4% këtë vit si rezultati i procesit të privatizimit të ndërmarrjeve shtetërore dhe shtimit të investimeve publike të bëra nga qeveria. Por investimet e huaja të drejtpërdrejta do të jenë thelbësore për vazhdimin e rritjes ekonomike, ndërkohë që papunësia mbetet e lartë dhe ashpërsohet konkurenca e vendeve në rajon për të tërhequr biznesin e huaj.